të merret një tabel me në numra nga përdoruesi, si dhe një numër x. Të kontrollohet në qoftë se ky numër x ndodhet në tabel dhe në qoftë se ndodhet, ta afishohet pozicioni i vendodhjes së tij. Ajo që duhet të bëjmë fillimisht është deklarimi i variablave. Deklarojmë variablin n që përmban përmasën e tabelës, variablin i që na mundson mbredhjen e saj, pra indeksin, variablin x, i cili shërben për të ruajtur elementin që do kërkohet, dhe variablin pozicioni, në të cilin do të ruajmë pozicionin e elementit në qoftë se ndodhet në tabelë. Deklarojmë gjithashtu një variabël ugjet i tipit boolean. Tipi boolean përmban vetëm dy vlera logjike, pra true ose false, që do të na duhet për të ruajtur true ose false në qoftë se elementi jon x është gjetur në tabel ose jo. E inicializojmë fillimisht variablin ugjet me vlerën false. Pra në anën e majtë vendosim emrin e variablit, ugjet, ndërsa në anën e djathtë, false. Pas kësaj, i kërkojmë përdorësit që të japim madhësinë e tabelës. Me output, japim një mesazh, ndërsa me input, marrim madhësinë n të tabelës dhe e ruajmë tek variabli n. Pas kësaj, deklaroj dhe tabelën me përmasën n. Emri i tabelës d, çekoj array, përcaktoj tipin real dhe sajzin n. I afishoj dhe një mesazh tjetër përdoruesit për të dhënë elementin x që do kërkohet në tabelë. Me input, e marrim vlerën e tij dhe e ruajmë tek variabli x. Hapi i radhës është që të mbushim tabelën me elemente. Dhe mbushjen e pam që e realizonim nëpërmjet një cikli. Marrim ciklin for, përcaktojmë variablin i si indeks dhe vlerën startuese 0 dhe vlerën përfundimtare n-1 me hap 1 rritës. Për sa kohë kushti të jetë i vërtet, bëj çfarë ka pas next. Afishoj fillimisht një mesazh që përdoruesi të kuptojë që duhet të vendosi elementet e tabelës, pra vendos elementin e i-t, duke i bashkangjitur and i, dhe elementet që ai vendos nga tastiera i marrim nëpërmjet input. Input t në is, pra t në klapa katrore i. Vendosim një kusht ku do të kontrollojmë a është ky inputi që sapo morëm i barabartë me vlerën x, që do të thotë if t-ja e is barazi me x, pra elementi që ne sapo morëm në qoftë se është i barabartë me x, atëherë tek true vendosim variablin ugjet e bëjmë true, që nënkupton që tashmë e kemi gjetur një element x. Dhe ruajmë pozicionin e tij. Pozicioni do të jetë i barabartë sa i-ja, pra sa indeksi, ndërsa tek false nuk vendosim asgjë. Pra në rastin se t e is nuk është e barabartë me x, thjesht do të vazhdoj kontrolli për elementin e radhës. Në përfundim të ciklit, do të afishojmë pozicionin e këtij elementi, por fillimisht do të kontrollojmë në qoftë se ne e kemi gjetur këtë element ose jo. Dhe këtë e bëjmë nëpërmjet variablit ugjet. Në qoftë se ugjeti është i barabartë me true, vendosim një output. Elementi x baraz dhe bashkangjitim and x ndodhet në pozicionin and pozicion. Në rastin e kundërt, pra në rastin se ugjeti është akoma false dhe nuk është bërë asnjëherë true, pra nuk e kemi gjetur këtë elementin x, atëherë ta afishohet që elementi nuk u gjet, me output. Pra, e shohim dhe një herë çfarë kemi bërë. Kemi deklaruar variablat. Kemi deklaruar një variabël ugjet, të cilët i kemi dhënë vlerën false. Pra fillimisht, ai mban vlerën false që nënkupton elementi x nuk është gjendur. Marrim madhësinë n të tabelës,
dhe ruajmë tek variabli n. Deklaruam një tabel me emrin t me përmasa sa n-ja që ka vendosur përdoruesi. Morëm dhe elementin x që do kërkohet dhe pastaj nisëm ciklin nga 0 deri tek n minus 1, pra do të ekzekutohet gjithsej n herë dhe do të bëj të mundur që të marrë nga përdoruesi secilën element të tabelës. Në momentin që e marrim vlerën nga tastiera, në qoftë se kjo vlerë, pra t-ja is që sapo ka vendosur përdoruesi, është e barabartë me x-in që duam ne, u gjetin e bëjmë true, që nënkupton tashmë variabli x është gjetur. Ruajmë dhe pozicionin që është i barabartë sa i-ja. I-ja përcakton pozicionin në tabel të elementit x. Në përfundim të ciklit, do të ekzekutohet çfarë ka pas dan. Kontrollojmë, a e kemi gjetur ne elementin x në tabel dhe në momentin që është gjetur, afishuam mesazhin që ndodhet në pozicion e përcaktuar. E shohim si ekzekutohet. Japim asin në të tabelës 4. Japim elementin që do kërkohet dhe vendosim disa elemente nga tastiera. U afishua, elementi x ndodhet në pozicionin 1. Dhe po ta shohim, në pozicionin 1 kemi vendosur pikërisht 2-shin. Ekzekutojmë dhe japim asin në të tabelës. Japim asi 4, japim elementin që do kërkohet. U afishua elementi nuk u gjet, për arsyen se ne nuk vendosëm asnjë element të barabartë me elementin që dëshironim të kërkohej në tabel.